Welcome and thank you for joining the internet. Servet për pandërcinë bashkëngjitur gjithë nga Federacioni Ndërkombëtar Sistemi Gjendor apo IFES. Në serinë tonë të diskutimeve si lidhur me qëndrueshmërinë demokratike të zgjedhjeve gjatë pandemisë, nga njëra prej takimeve në seri që e kemi IFES në dimë proces gjendor, të aktuar gjithsesi të marrbotën, po edhe më gjerë në marrbotën, pra dhe jemi duke mbështetur zgjedhjet në vendet evropiane që nga fundi vitit 80. Kështje I 14 I tijilë me fokus në qështjet të cilat shkojnë nga qështja administrimi, zgjedhjeve, sigria kibernetike, dezinformimi, që se në ngrata politikë dhe abuzimi I burimeve shtetërore. Unë jam Magnus Öhman dhe jam kështetari I lartë dhe I financave politi në IFES, gjithashtu edhe ndajtori zyrës e anolet në Evropë cila gjendet në Pragë, pra zyrën e IFES. E cila është edhe një koqire e këtij diskutimi. Kjo ngjarje është pjesë më e madhe e një programi më të madh, pra të USAID-it, e cila është për rezistencën e demokracisë, me mbështetje duke mbështetur leadershipin që ka praktika demokratike. Në në fundit kemi folur profesorin e brendshëm në Rusi. Dhe kësaj radhe do të flasim ose të kursojmë në ndikimin e Kremlinit mbi politikën në vendet përreth apo në vendet tjera të Evropës. Qeveria e Federatës Ruse përdor çaste të ndryshme për të destabilizuar qeveri demokratike në gjithë Evropën dhe për të inkurajuar ngritjen e regjimeve populiste, pra antidemokratike. Në përballë kësaj sfide, çfarë mund të bëjmë për të ndihmuar vendet në rajon për të zbutur në mënyrë efektive që të ofrojnë zgjedhje demokratike të besueshme? Dhe duke përfshirë barazin se për këtë aktorëve, të gjithë aktorëve politikë në proceset jeshme të qeguta dhe kaotike. Në mesin tonë për të diskutuar këtë qështje, kemi para ekspertët të ndryshëm, njëre për cilë është menageri programeve Daria Azariev, North, e cila, pasta e kemi Levine, në cilë është është antari dhe sa të integritet dhe kështë po zjedet me integritet nga fondacioni Gjerman, pas të Olga Lautman nga ndikime, saj përket hulumtimeve dhe analizjave të ndikimeve ruse, pas të Nika Aleksejeva, që është gjithashtu të hecë e timeve në kuadër të Digital Forensic Research Lab të këshillit Atlantik, Pastaj edhe profesor Eduard Melnikau, la vjen nga Akademia pra e Shkencave Shoqërore në të dojmë, do thotë, për këto tema. Pas këtyre prezentimeve do të kemi pra pyetje dhe përgjigje, këtë gjë mund të bëni, se I përket edhe pyetje mund të bëni edhe në të qenë A. Se pari dhe të deshati edhe ferro këndarjas. Qëfar ndikimi ka Kremlini në vendet evropiane dhe si kja ndikon proceset demokratike në fakt? Qëfar forma ndikon pra qeveria ruse? Falënderit shumë, Magnus. Sa I përket ndikimit, nuk është një fenomen I vit. Ka filluar të adaptohet dhe të zgjerohet dhe rreziku me të shkon sa I përket proceseve kredibile dhe demokratike në rajon. Kjo është të quajtur libri Kremlinit, libri loja se Kremlinit është të përdiskutuar me institucione demokratike, si të që organet apo komisionet zgjerohore, si dhe universitetet në gjithë Evropën në Azin, gjitha kjo është për të dobësuar besimin e publikut dhe tjede pëse shumit të kësa e rarjet do fëtë se përket mjetë e reglave të ndryshme si është propaganda, presioni, levizje separatiste, si dhe intervinimet e ustarakve dhe në fundet e vitit ka qenë dhe thët një qasje shumë fjeshtë të cila punë hibridet, pra dhe kampanja dezinformuse dhe të gjërat të nxajshme. Dhe jënë qaqë që të tjera të nëzajnuar që ka marë në pismedorin dërësit, të tjera të egzistuar se dhe të fatë në shëshri. Dhe me qëllimi është të kemë një përdoj me qytetarët dhe publikun, sa I përket e vendeve demokratike në një shkallë asë të madhe që të
išmanų visą kursą, aš negaliu tai ta. Bet de facto, tot asta zice, deci strategia este înșunscăști. Nu ca, de fapt, nu zile, dar nu atât cu și tona, de fapt, ca lidere de practic, de că e paisul, instituțiune, de tiera, mi ne pare democratică și crucial în aspect. E pe mine, ce că nu coște fără mai nevi. Se a pierdut, te brengu, o să mi taș pe cât de. Alipse që si shtash me sigurisht nuk është një fenomen i ri, praktikat e kremlinit i vazhdojnë të rristi, rritën edhe të përshpejtohen, të për t'i bërë përbollur dhe faktikisht televizive demokratike dhe zeve demokratike dhe sulme të ndryshme cilat kremlin i ka ndërmorë në vitet e fundit që është ndërvenimin e zgjedhja, apo që është këte sulmeve kibernetike cilat e kemi përjetuar gjithë ka në Evropë. Në fundë e kemi parë, kërë fundë e kësaj përket Belarusisë dhe që është e fërshës të informimit dhe propaganda që nga ka përdore dhe cilat ka migruar nga radio dhe të televizive ka migruar në fanure në platformat sociale dhe të zvogluar masën e protesteve vendore. Për dizikonimi të tjera, që ta është dhe fatsinime të ndryshojë që ta këtë kërëmbinit dhe të jenë fusha e standarde e vetërimit shumë, dhe fatë me një trajektore dhe në demokratikë e në duke përbollën në kësë video, është ishtë bloku së vjetë të Gjergjia, pra Belarusia, është të fatë kanë prezentuar, transituar pra në demokracinë, në përshetet e Baltikëm, së fundit, dhe ato të kryuar atashmo dhe të që në mundë dhe Europa në qëndrore. Pandemika dhe tashtu ka në kamësuar në të tje se në ndikimi huaj, desinformimi huaj në farë njëre, në të ndikohen të këtë demokraci të vendore dhe zgjedhje të që në më thaj për këtë organeve për zgjedhje të cire duhet këtë përbalen me svidat të tila. Në gjithove në Europë ka një ka dhe ndjeshmërinë janë të faktikisht ekspozuar në gjërësën e të ndryshme se dhe që Evropa në përgjithësi është të nëndësëshme pra që jemi duke reaguar me vend dhe i kundrejtyre dhe vizjeve dhe gjërave. Pra që ka pytje fundi për juve që ka bërë një fyrës e sa i përket në përgjithës dhe si do të reaguim pra si dhe Evropën dhe i këtyre kësnimeve skideve dhe demokrasi. Është një qasje e përgjithme që është të nërmuar dhe në ndër që nështë jam e mire që ndërtojnë që ndryshmërisë institucioneve demokratike që për të përbohër me këtë kërsnimin duke përnuar, duke ndërtojnë kapacitetet e aferve të zgjedhjeve të pari dhe fastu të është figuria kibernetike ku kemi do të trajnime të përshtatëra të veçanta dhe më thëmë organizatëve që shikë të vile për të fukë të që një zuar pra të fermi sanitizimin e këtire dhe fatë i sumeve kibernetike dhe për të povalo me kibernetike pasaj korupcioni është pika tjetër dhe sa pika tjetër rëndësishme ku po mdojt me departu Kremlini dhe transparenca është edhe shtëzimet e kampanja fushatave pra e nërëtësi që duhet të transparente dhe të e për këtë akterve, duhet të bashkëpunoj me në akterit e vrenqme të jashtëm, nërmër kështë një për shpilë të për të kësimeve demokratikë, që të ndihmojnë, pra që të reagojnë, i fjesi ka të periuar një grupë punusa për këtë organeve të zgjedhore, se për këtë integritetit të medjave sociale dhe të shëvën në këmbir të gëhërive të kolegëve, gjithashtu ndikimit të nevojave të tyre dhe cilat mjetë mund të ke nevoj një nga këto mjetë që është zhvilluar së fundi është komunikimi për krizave, libri për përgjashtu i veprimeve që dhe të bëhet për të ndihmuar që të jenë të përgatitur, informuar të përgatitur dhe si dhe pra dhe organeve të cilat kanëve që të jenë komunikus me efektiv dhe kjo është fusha ku do të të kemi të bëjmë me përbaljen e dezinformimit. Dhe se funde,
ar tų parbalų, dėl patvektų siūdymą tavoja laiką pikną to tylą, čia kad ar du atkimtų nefelimė štraidės vykojimą tik uptojimą, to visi formimė daifėsime, imbrštės inkrimenė, sekta ten žiūrėtų, to lietravė medialė dedikatyvė, kad tai virš aš vartu vimkimi kursą, tas lietu nebiko frodo, misi štato, universitėtų, ne Džordžiją, Armeniją, Ukrainą, dhe kërës është përgaditur në atë mënyrë dizajnuar, papiluar që të kultivuar dhe të konsumimin e informatave, kuptimin e dezinformatave dhe aftësikrimit të aftësive. Të një pratë është shumë rëndësi për të qëtërinjet të përbole me këtë propaganda, është pratë për civic education, apo edukimin civili. Saj përket pra ndryshimi të zëri dhe gjithë zë është I rëndësishëm dhe ka peshën e vetë pra dhe duhet të disencuemi nga përkësi politike dhe kja është qështja përbaljes në aritokacin dhe dhe gjërave të gjajshme. Ndërët kështë në saj përket kolegës, kemi tashme David Berdej Levin, taj përket Aliantës për sigurin dhe bëkastis. Ashtë në vërtet që është një konceptim në mes të qeverisë rrëftës e gjithësitojnë në përkjektet përëndimore që të ndikojnë të krejshime dhe përëndimore rrëse është fokusuar në teritorin në regjimin e tive. A shijet si një fuqie madhe ku pozitën dhe sa të kanë përfoqeshme në aspektin botërorë, që në është motivimi kremlimi që të ndikojnë në tek vendet e tjera përfshirë edhe vendin. I think, you know, just to be really clear and to build on what Daria said, you know, I think it's really important as we're sort of thinking about Kremlin intervention in European countries. Për intervenimit disa gjërave që duhet të kemi parasysh, se për këtë qasjes mbrojtja më e mirë është sulmi se sulm. Në Rusia ndjen, pra Kremlini ndjen që për ndjeshmëri që cilat ikon në shtëpi, pra dhe pafësia tyre do shtë që të kujdesin që të njës dhe të vete apo të bëtaj të një gjërat në nivelli me ndër, mundohim që pra që të shojnë ato si kërcnime edhe për vende tjera të cilat në më cilat mund të dedikohet një saj përket kësaj është gjithashtë që të ndjetë se duhet të kemi parasysh që duke bëjtë, duke si dhe mund të barë të bisedas i jashtë një farë mënyre nga problemet e veta, apo që është në veta cilat ata i kanë. Në është të dhja një farë mënyre do të të inspirojnë këto demokratit egzistuse që të ndryshën në ndjen në 2017, të ndohë, sepse Rusia ka ndikuar në zjedit e mështë të përshkohar 2016 dhe mjetet që ati kanë përdor edhe në shtetet tjera, një të ati kanë përdor edhe atje. And are looking closely at, among other things, what the Kremlin is doing. And I think the other thing, of course, that's really important, right, is that if you perceive a threat to you, regardless of whether it's true, then one of the best things to do is to try and keep those countries' attention off of you. And so in that vein, you are trying to sow chaos. Duke polarizuar njerëz. Focus countries or get countries to be focusing more inwardly, right? Potentially on domestic issues at home or maybe, right, intrusions into the country. Këtë qështjeve dhe sete me cilat o barë përbala në vend të fokusuar dhe sete pjetja të barë të një farë mjëre fokusin dhe sete nga vëvrinë e këtë totalitare. Ka imi duke folur për përgjithësi saj përket dikimet të ruset, fokusohemi saj përket rasteve individuale, të shohim disa vende, për shembull, spere qeveria ruse mundohet të ndikon proceset demokratike në Argentinë. Në ndëj në rikë 2020, Komisioni për Sigurit
në raportin rrës e kemi një vlerësim 35 faqe sa I përket interferences në procesit demokratike se brengosim dhe që është një perceptim pajës NATO dhe është në vërkurat I mbretëria bashkuar Shqipët një që një parim do të në parim është një kërcënim tjetër për është do të një loj akmarje nga është të mbretëria bashkuar nuk ishte dhe të përpjekin të shofin nëse kanë dikuar Rusia dhe të cej për këtë votimit për ato një gjë tjetër që të vlen të përmendet gjithashtu është gjithashtu e rëndësishme ishim një nga I raport që I kanë mirë se ardhën fjallet Olegart, apo ndikimi rrës të shpekrisht ato që kanë kërkuar që të cekit në raportin si shtet në ishë si një shtet kësnus është edhe po ofëron qas je dhe të agentët e qeverive tua janë I për mjërë pëse jo të mundojnë që të implikoni vetën në në loj procesive të mbretrinë bashkuar dhe mundojnë që ta shvizojnë këtë gjë nuk është një diverzim anësor, nuk është I drejt për drejt, po është më shumë, është një diplomaci e but, apo edhe është më shumë që ajo, Rusia nuk ka foqin më shtarakis që ka pas, po se në disa nga vejnë atë cilat po I përdor për a koalicioni, po tekstet të kibernetike, apo që vëprimet kibernetike, të cilat mund të vëpmarin, ndërmarin me pasojat pakta, apo me pasojat vogla. Që të tim është me interesant të marim Francën, pse pra Rusia që të të ndukodit të kë procesit demokratike në Francë. Në ndëj që jenë dësa gjëra këtu që du të përmendëm. Rusia ka në 2017 në zgjedhjet prezidenciale ka interferuar pra epizoda më ndoshta potencialisht më e madhe sa I përket interferencës sa I përket qyteteve evropiane në historinë e fundit pra mendoj që është le të përmendet që kur shikojmë bëhes janë Gjermania dhe Franca janë motorët kryesorë dhe ndërshet dhe saj është gjithashtë dujtë të cekët që jenë ka mënyrat të ndryshme Franca nëse në sukses e ku ndërshtojnë përpjekit dhe shumë të saj përket ndërhyrjes në zgjedhje prezidenciale 2017 me që kënë një farë mënyrën nësa e ka qenë më afer se sa që që mënduar e fillimisht pra është një test I në farë mënyrën e nëse I krasoj me zgjedhjet prezidenciale në 2016. Makrojt e fërt... Marine Le Pen I ka qenë kudështari Makronit I cili ka anti emigrant anki bëhe sa I parket reformës se të qitë t'il për gjithashtu I ka pose rrënjë praktikisht të lidhë rrëmë me Rusin dhe kjo ka qenë në thëtë të përmënyre e shpëtimit të ti, apo si ndimës që ja u ka ofruar, dhe që nuk është duke shikuar vetëm kur është të sukses shumë sa I përket ndërhyrjes e tyre, para varësishë 2016 në është të përshkuar, apo mërëkën e bashkuar sa I përket mërëkësitit në një përmënyre. Edhe ato ku nuk kanë qenë sukses shumë, kemë të bërë dhe të shqetsimet, të caktuara, për një farë loje pasoje të dëmshme. Se I përket dhe thëtë analizës gjithashtu të vitit 2020 për dhe respektoj dhe thëtë Kremlinin apo në atë njërën që ka mënua dhe thëtë andikoj. E ke përmend Gjermani, më përsiderojmë Gjermani që dhe ishtë dhe thëtë motivimi i dhe të të kremlinit të rrësë dhe të të përket proceseve dhe zgjedhjeve të cilat në falë dhe ndodhin këtë vitë në ndëj që duhet të cekët
Kanzile federalne sztatowe, myśmy dłuższą krytykę w tym dziemaniu podzie z Europą, wizja kancelarza z Merkel. Pora spektry, czyste migrinie, czyste kriza financiara. A jakaś, a jak my byliśmy też jen hopor, my na gminę sobie też jen hopor, dzielę tylko domofany, bo dzielę te popół dzień mam, pokaż się nie targeta się nie szanymi i licht, to są te faktory w to chuła i potem dykuła na procesy. Wy aktora dosyć ruska mundła, duchy by seksual prawa parę gdy sito się latkan dodałem na zjedzie partiu z woglu arbesimin czytarwę demokracji w Germany, ale kto jak na part pra duchy deklaruar gabem jeszcze za duchy drguar ma pak se pranë shpëri ashtë e vogël, këtë dërguar shumë pak dhe thëtë përfatsus në nga webës ose bëjeja. Ka entitetet e cilë dhe të shtyje në fakt, ka qenë në thëtë ekipa, ka qenë në fakt ma e madhe, këtë pas nga organet të tira të cilat jenë përbollur dhe një me këtu farë deklaratat të Kremlinit dhe është dhe ata i kanë pasë mundësin në anën tjetër i kanë vëritur që kanë marë kanë munduar që ta marë që përparësi ta paracesin këtu një si një problem më i gjerë e përgjithshëm që i kërcënim është kërcënia demokratike si njëra për tilave dhe në tri shtetet të cilat janë demokraci të zhvilluara, ta shpo të krijuara. Ato po kalojnë për sfidat e veta, në shtëpi dhe një gjë që historiko e Rusis është që ti eksploatoj tutje, dhe më thonë, apo ti ullim të tukje këto dopsi që i kanë në shtetet e tjera. Dhe pytja e fundit, cilat mësime mund të mësojmë nga këto përvoja sa i përket luftimit apo përballjes me Kremlinin. I keni përmendur është dhe të përmendet prajke për në Gjermanin, në Francin, në ere dhe normalisht dhe kësiti në Rusët. Itself with, but the Russia's game is not necessarily about. Loja Rusë nuk është që të zgjidhet për partia politike edhe ti përmbështesim ata. Ata në fakt ata mundohen që të krijojnë me i nënvlerësu demokracitë. Edhe do thotë mundohen gjithçka që ka mund të bëjnë në fuqinë e tyre që ta do thotë luftojnë demokracinë, pra përndryshe Evropa duhet të unifikohet, pra duhet të kemi një qasje të përbashkët nga një kërcënimi të tillë, e dytë është që një ashtu e rëndësishme disa njerëz mund të mendojnë që është në rregull që një kandidati preferuar në zgjedhjet e caktuara dështë nuk ka fituar nuk ka qenë suksesshme, pra nëse ata kanë mbështetur një kandidat dhe nuk ka arritur që të fitojë, domethënë nuk do të thotë që kemi fituar. Çka po vrem nga Shtetet e Bashkuara apo në Brexit apo Francë. Ka është një ndërhyrje e dëmshme pa parasysh për rezultati ka pasur, po profesorë ka qenë ndërmyrje, pra njerëzit dëshnët ose shtetet duhet të punojnë bashkarisht që të ndajnë në mësimet e marra nga gjithët e tyre, që ka funksionuar dhe që ka nuk ka funksionuar në mënyrë që të shokëm, që të evolvojmë, pra që të ndryshojmë këto aftësit dhe kapacitetet tonë për të përbollur në këto sfide. A dhe devin nga vajnë vazhdojnë tutje nga Olga Lautman, e cila është lumtuse në liste e ndikimeve ruse të huaja. Se cilat janë taktikat që i përdore Rusia në Kremlini dhe thë për të ndikuar dhe të kryuar një farë përqarje.
Faleminderit, Magnus, ir mėkinai, kad diskutim. Aš ten diskutim šiuo metu sašmė. Per teštuangą, aš ką kąsandė vidį į Rusiją, kad dučiame prie svorę. Yra šitas dubsai per alijansą. Vidyje šitas zarumsai švonsi, nesuperfučiai. Kažkaktų dykimį, tai ten pasirą tą, tai kokią kolepsų dostat Vietrija sovietikė. Tai nėra aš tada kapiją po ekonomikę, kitą aš palikvykė, bet aš pašalinti paliuon. Džiūt Europos, ai per ket krizę energetikė, pacienka kriuoja Rusija. Čvar bėjimė, nuduojant šitą fitojim. Para hanya hap tut ya desa saya perkara tevan nevet ira naspek ekonomik le disuruh cut kriyoin dasat warsi tak cut vet ira dai rusis pre rusis ne vet kaya perdorin sini yang kontrol mas kontrol yang bit vet ira tu terstruar para kontrol yang bit vet vet ira pada ne fakt Ata, gjithë këto, për të arritur qëllime, që në shumit në kohës janë të ndryshme dhe shkojnë tek dëmsimi I aliancave, gjithëtu së saj përket, ato që për shofëm, së saj përket dy grupave të furnizimit me gazve, të jenë këto shumë të ngushtë të lidhja me ishka kancelarin Shredder, cili është në bordin e Kaspromit, në kësaj përket dësat marveshës për këtyre gjipave të funzimit me gaz dhe tash ataj ka të bëjt saj përket certifikimit të North Pipe Line dhe ata po e një farmëdyre po ishan të anxojnë me këtë gjënë me që të kem këtë kompletimua këtë certifikim dhe kjo është pak paradimri dhe kjo është miritja krizës saj për këtër nivellë pasonomik dhe gjithashtu në me do në me vitra ku e kanë ndërprerë dhe se të funizimin në me levive dhe kanë ofruar Gazprom I ka ofruar një marveshje të re dhe atë në që të shkëputi lidhjet me BES. Pra është të këndodhër e një të gjë, po maskojët e saj përket kapjes politike, po shofim për shembol, dikush e përmendi dikimet e helmuese në për mënyre ku urbanin e ungarezve apo ishë e kancelari I dëthët I Gjemanis që përmenda ashtë që të tentimet tentimet e vrasje kundë sunet kibernetike dhe më thënë apo dojët është që është jetë problematikave të ndryshme. Magnus, you are muted. The concept of hybrid warfare is mentioned... Se hibridet u përmen ma heret që kanën kuptën kjo. Kjo fjalla hibrid, saj për këtë agresionet hibrid. Marë Rusia po përdojrë të gjitha lojet, jashtë ati asaj luftet konvencionale, pra është të subnet kibernetike, politike, kapje politike, ekonomike, kampaja për shumë ata dezinformuese. Përseri dëpsimin e aliancave, gjithashtu bradhe ndërhyrje të zgjedhjeve të cilat po I shohim në Evropë dhe në Shtetet Bashkuara. Nëse shikojmë zgjedhje çfarë taktika përdor qeveria ruse për të ndikuar tek proceset elektorale. E para gjë që ata e bëjnë, e kërkojnë atë si qëtash, pra ndarjet në mes të vendit. Shri të rekojnë nuk e arim, por mundohen që të bëjmë përsharje. Dhe
savitame Europos Sąjungai įkampą durų migrantų atpursė mos iškapos in temper and door numesti per kečiosis da migrantų pastai pandemijas vani sai per ket vakcinimi tam mos vakcinimi tema ten drišme atsatien nešme per tik kuo in door ja po persori numesti Vështin e të ndryshme dhe pastaj ndarje pra përmes një kampanja fshatave dezinformuese dhe këtu dhe sot kanë arritur në një nivel të lartë dhe gjë që shihet nga të gjithë fëmija në im në TikTok është ka përsëritur dezinformimin e kriminalit gjatë zgjedhjeve tona në 2020. Edhe kjo po targeton pra të gjithë në Facebook, me çdo media sociale, nga media sociale edhe kemi sulme, pastaj kibernetike e shohim. Fushatat të mëdha dhe të dizifërmu se kundreti kandidat dhe caktuar dhe përsëri këmë 2020 në kemi parë edhe në 2016 në Shtetet Bashkuara dhe sulme të cilat kanë qenë kundër Hillary Clinton, kanë qenë të pa fund të prave, i njëjtë edhe në Evropë, përsëri do thotë kandidat e bëzgjedhin edhe në Evropë, një kandidat aktuar për është klimi i kaosit dhe pra dhe kjo një skena kaotike dhe të këqëllimi pra që në familje të sa më e madhe të jetë ajo pra pra funksionat që nëse format ashe njerëzit pjetë e posta i sa është, për i sa është e vërtet, sa nuk është. Për edhe është vështirë që të përbalen të dinë se tila është e vërtet që da jo. Gjë që kam gjënë parë që interesante, duke që ka shumë përpike që e përke qeverisë rute, për nëse të djathët, djathëtak apo ka qenë ma shumë ideologjikë të qasë apo? Për kolapsimi i demokracive në botë është kryesore, po ata shkojnë me dësat me djathën saj përket pështetjes logistikës, duke shpëndar, dezinformimin, deri tek e cilë është antidemokratike, shumë qie që antidemokratike, pra, si e tilë. Pra që është e kryesore, e gjatha pra ekstreme, e cilë në shumë të në rasteve. Pra tema krye e fjalla këtu është pra këtë krimi i kaosit. E ka qenë një shembo dhe thëtë në bashkuar akur të djastët të ekstremë dhe thëtë olegarët e Kremlinit kanë thënë është operacioni i CIA apo CIA-s dhe këto formata kanë fluturuar dhe nga goja tyre dhe shpërndarë pastaj me gojen e të djathës ekstremën dhe talentet. Dhe të përfundoj me pyetje në një qëpita dhe Davidi, qëfar mund të bëjmë ne, lësat që t'i zbusim ose t'i zbohlojmë dikimi. Rësmerin të shkja me ndaj. Dhe ato e në bërtrinë e bashkuare kam përduar si zone testimit, apo një shtetë për të testuar se që mund të bëjnë edhe të kështet e tjera apo kështinjet e tjere pra dhe ato kanë mësuar pra vetria Amerikës e Bashkuara kanë në pasi të pa prakshën në aspektin kibernetik dhe pra dhe kanë mënduar që me një gjithë të tjilë të tregojnë që nuk është vështë të cenuash me dhe sumet preken, mund të preken nga nga sumet kibernetikë pra dhe para gjërë është të mësojnë nga qytetet evropiane të cilët në kanë paralamuar për një kohë të gjatë tashmë nga njëtëm i rësë. Nga duhet gjitha këtë kuptojnë qëfarë rëziku dhe ta njohin si të tjilë
Ти кріє міли блоку і цілі тут пробувало мета. Ти кріє демократії та фашизму. Та є не уніфікуан на цей фронт. Дуже тебе проєм башка решт. Я не фабрика з Петербургу, не продувати хімічні стратегії протиборболу вместо для Європи, для тих людей, хто керсніме, відкриваємо праздів'я, натюра, ціля, аж капуття, дезінформатора, всіх на девіди, девіди, кандидати, тюре, кахому, не хоче, ну, хочем сексесу. Але все, трумпи гумбин, ще два шкура, де є мінен крот, ендекі, яка шопу, фільм, дефрате, pasojat e dosat këtyre dezinformimeve dosat kanë ende dosat të shumë që kanë ndikime afajate afajate pra duhet të shqytim të largujmë të ashtë që kaputim fundet se përket sepse por i rjedhen parat dosat nga institucionet perëndimore të cilat po i furnizojnë, po i vinë, pa duhet të shkëputin të furnizime financiare, në fërë masat kunder korupcion, korruptive, që duhet të vendosin që të ndalim këto rjedhe në parave, në drejtim tyri, dhe me një mas dhe të të fushit të jafërojmë sistemin tonë, logarit kontabilistët tonë të ndalim që mos të që përdojrem për të nësulmuar njerë. Në mes tyre, falderit shumë, Olga. Ashtë dhe të diskutojmë këtë gjërë, saj përket Nika Aleksej. Nika pyte ime saj përket atributeve, dikish kemi njerës të tjilë si unë, se e din nëse një operacion ka qene bështetur nga shtetë apo jo. Se pari, kemi bërë qëllëptimit të gjëra, se përket pyetjeve të gjëra, ne do të përke, ne bëjmë studimin e rasteve specifike cilat ishujem që ndodhen, apo e vlenë të përmendët. Ne jemi duke punuar, duke përdorur metodologjinë e punëtimit të punimeve të hapura, se i përket domeneve publike dhe i marim dëshmit që cilat mund t'i gjemë në internet dhe të cilat janë institucion publiku. Dhe shpesh nuk ka dësëbullime të asaj që kush është lidhur për një rast saktuar, mund të marim rastin e rjetit të rritë, të logarive të rejshme cilat janë figurat të cilat në shpëndojnë për të mesaje kunder vakcinimit. Nuk e dim kush është prapa, a i në Rusia, dhe të përderi sa di kush të mërë përgjithësi dhe kjo është dhe të kufizimi metodës sënë, sepse nëse në mbjedi mjaftë të dëshmin, por edhe nuk me rast kush përgjithësin për një gjëtë të tijin, për një rast të tijin, të le ka ndodhë, atëhere me mira që mund të bëjnë dhe që tajme rëmë si në nëtivë që të regjime për ruse, të qatë janë grupe të rjetit të cilët po shpendojnë pro Kremlin, të regjime pro Kremlinit të pro kja është që është gjë që e dhe të përfitej Kremlinit nga ato. Kjo shkojmë dheri në atë mas dhe pra dhe në rjeti Sputnikut për pra kanë qenë atributet të caktuar dhe jetë rjeti e cili më vonë është pravëruar nga vetë Facebooku dhe kemi pas 300 faqet të tila saj përket stilit e të SSD duke ndarë i dezinformata për mes receptave të datuar jose dhe për flëtërimet për shumë kompanit flajrore e kështë në rrë. Pra mundohet të shvizhen në gjitha mënyrat është dyshuar i parë në zakonishtë Rusia dhe pasi që Rusia është gjithë kohën dhe e mundshme që të bëjë gjithë shka dhe kryon këtë dhe dështimi
і тифочіше то саме, що держміє шенімите навальніт агенти тевець спеціальні спеціальні корпораційні корпорації, що робимо спеціальне рішення, те, що він тата сіля тян зболюар, га стобашлюче, те сіля тікан зболюар, да сіля тян тусі тендрішим. Operacione të veçanë të speciale e rusë, nuk janë ashtë të fuqishme, ashtë të sjecit të quaj. Nëmërishë në të rezikshme për dhe qëllimi i tyre është që të kryojnë në kaos, apo rëmuj, si kurse ka përmendur para folësit. Qëllimi fundit është që të kryojnë përqarje. Ndërë shumë në të kësëri të diskutimeve, kemi vole për media sociale për ju dhe gjithve cilë është roli platformave të rjetëve sociale se për këtë integritetit. Platformat janë kryesore se për këtë kërcive, se informatave dhe kja arsye pëse jemi këtu, se jemi duke diskutuar se për këtë ndërhyrje të një zgjedhje për të normalisht Rusia mund të financoj disa gazetar, autorët të cilat mund të publikojnë edhe pra dhe atësat mediat, të cilat janë në dësat rrgjë kryesore të komunikimi. Tash ka evolvuar dhe po në një form, dhe një nësi si po e shofim botën, pra me informata që krijohen dhe është ndikimi se si e shohim gjëra. Dhe ka pra një hyrje shumë të sa i përket të shpenzimeve shumë i kanë të ulta dhe është shumë e lehtë që të kryojmë një llogari anonim nga cili do të ketë dhënë që jeni një internet spion rus internet teknologjia do të thonë që tash të krijoni një shumicë të informatave dhe krijon me qindra mijë llogari anonime të cilat më vonë do të ekzekutojnë pra një robotifikuara, pra veprime robotike, për shpëndarje e cila do të të sekcioni i trendin të Twitteri, për shumë i të rekë me mendjen, dikush që merë me mendjen e do të operatorëve, pastaj njerëzor të cilët pastaj morin tutje edhe menaxhojnë e moderojnë këtë grup, këtë format. Ato krijojnë platforma, mënyra për ti këtë shpërdorë. Ato normalisht dhe janë mjaftë nga dalë, sa i përket dashë do të kemi vërejtur këto gjërat pra dhe mediat shëqërore dhe sot i kanë marë masat të ndryshë përse ka shumë Facebook ka ad library e cilë nuk e djetë se kush përpagun për reklama më herët tash e dim dhe sot vëndë të shërës ku po përpërmën që farloj të reklama edhe për cilur dhe sot mesazhe politike duhet të tregon identitetin të duaj për një e majtën ekstreme, apo duhet të keni një pra një entitet ligjor, pra dhe janë disa nivellet të transparentës, sa i përket logarithënjës përgjësisë, në farë mënyre, pra ende mund të një mirë anonime që të kapë një logarinë e Facebookut, apo Twitterit, dhe mund të përdojnë një masa dhe të alternative për të shpëndarë mesajë në njërë edhe në kështet aftë teknologjike mund të aftoni njërëse të cilët për pak para mund të bëjnë një gjithë të tjilë për juve dhe kështë në lirë se sa përshamë të të blenë komplet parlamenti apo në qëka të tjilë. Thank you very much. Final question. Shumë kërëtje e fundit për juve, këmë këllu për saj përket një këmë të hua i një këllën të si kryesor, saj përket shtetet e Baltike, si përndikohet dhe të kaj nivel, që nga pandemija, që nga vitin 1990, ka pasur ndikim rusë dhe pasi që jemi këmëshi me ta të afërt pra në saj përketit aspekt geografike më fanë,
să fim gave us a cap to Thank you very much. Nika Aleksejeva. We will now turn to Professor at the European Humanities University. Professor Eduard. Ka qenë prezenca në fushën e medjave. Что российское информационное влияние в Белоруссии, оно имеет многолетнюю историю, которая включает в себя и тот период, когда Беларусь была одной из республик СССР. Но вот сейчас, в настоящий момент, по заявлениям даже представителей администрации Лукашенко, российский контент занимает в медиапространстве Беларуси не менее 65%. Если раскладывать это на составляющие, то... Среди 23 онлайн-радиостанций Беларуси 19 российские, ну а наиболее явное российское влияние выглядит на телевидении и в интернете. В прайм-тайм ведущих каналов, которые обязательны для включения пакет операторов кабельного телевидения, доля российского контента составляет от 49 до 67% эфирного времени. На некоторых телеканалах, например, РТР Беларусь, это 70%, и некоторые каналы 82%. У нас есть такая белорусская особенность, такие миксы. На одном канале вещают и российские, и белорусские каналы. В интернет-пространстве картина во многом схожая. По надежным социологическим исследованиям международных социологических компаний типа Gemius Audience,
Четверть белорусов вообще не заходит на белорусские сайты, при этом треть из них узнает актуальные новости через российские СМИ. Ну, в значительной степени такое положение объясняется тем, что часть белорусской аудитории попадает на новостные сайты не напрямую, а через агрегаторы крупных интернет-корпораций – американских Google, Microsoft, российских Яндекс и Mail.ru. В новостном разделе главной страницы Яндекса российская информация, в том числе и в Беларуси, занимает до 90%. Но причина такого положения, как говорят эксперты, дискриминация белорусских СМИ глобальными новостными сервисами, такими как Google News или Яндекс Новости. Вот это короткий, так сказать, обзор картины сегодняшнего дня. Well. Ну, это количественные показатели присутствия, но есть и качественные, содержательные. Каков контент этого, так сказать, влияния? Ну, основными месседжами российской пропаганды, они сориентированы на славянскую аудиторию, на белорусский народ. Соответственно, есть и свои, так сказать, нарративы. Ну, это такие стереотипы, хорошо знакомые и русским, и украинцам, и белорусам, что все эти три нации – это ветви одного и того же народа великорусского. Или, например, альтернативы слиянию России и Беларуси просто не существует. Мы на Западе никому не нужны. Беларусь – это форпост России на Западе. Евросоюз загнивает, разрушается. США – это угроза миру и так далее, и так далее. И вот эти пропагандистские стереотипы не только в лобовую, что называется, прямо подаются в аудиторию, они растворяются в массе телевизионной и интернет-продукции, которая часто номинально является развлекательной. Это сериалы, это бывают и массовые мероприятия, и популярные какие-то представления, перформансы, все что угодно. Но вот преимущественное содержание, допустим, сериалов, которые пользуются, ну, успехом большим, это массовая культура, это преимущественно советский и российский государственный патриотизм, да? Патриотическая тематика. А там что? Всемогущество силовых служб, беспрекословное подчинение личного, даже не общественному, а служебному, демонстративное подавление всяческого инакомыслия, право личности на самостоятельный выбор. Ну, в итоге российские СМИ создают сознание населения Белоруссии такую картину мира, где стали доминирующими шовинистические российские стереотипы по количественным и качественным характеристикам российского пропагандистского влияния Беларуси. Okay, well, Professor Melnikau, thank you very much for that. But one question for you. There have been mentions in the debate of sometimes called a hybrid aggression in Russian information influence of Belarus. Could you expand a bit on that? Поясните, пожалуйста, не расслышал. По гибридной агрессии, да? Ну, дело в том, что вот в последние годы и месяцы российское влияние осуществляется все более активно с применением новых эффективных информационных технологий, ну и, конечно, преимущественно манипулятивных. Что это значит? Ну, например, прежде всего, заметна активизация усилий, призванных дискредитировать Республику Беларусь как суверенное европейское государство. Вот Беларусь – это часть русского мира и так далее. В последнее время создается устойчивая и разветвленная сеть информационных ресурсов, которые не подконтрольны белорусским властям и имеют такие неустановленные источники финансирования. Но при этом такие ресурсы имеют явную белорусскую, точнее, антибелорусскую тематическую направленность. В ноябре 2019 года на слушаниях Хельсинской комиссии Конгресса США, значит, отмечалось, что в несколько раз, примерно до 40 единиц, возросло количество интернет-ресурсов, которые на регулярной основе размещают дезинформацию, пропагандистские стереотипы и язык вражды в отношении Беларуси. И все это вместе взято не оставляет сомнений в том, что медийная составляющая выполняет важнейшую функцию гибридных действий России в отношении Беларуси. А после массовых протестов осени 2020 года властями Беларуси заблокированы важнейшие
общественно-политические ресурсы, независимые ресурсы, негосударственные, которые снабжали население страны объективной информацией. Но тем самым власти сами расчистили поле для беззастенчивой манипуляции общественного сознания белорусов со стороны российских источников. Ну и тут вообще-то уместен вопрос, осознает ли режим Лукашенко всю опасность такого бесконтрольного информационного влияния, практически бесконтрольного. Мне кажется, что да, вполне создает, но открыто это не признается. Ведь защищаться, если что, придется от своего ближайшего союзника, в кавычках, в том случае, если интересы Путина и Лукашенко разойдутся кардинальным образом. Ну, применяются какие-то превентивные меры. Например, весной 2019 года была принята концепция информационной безопасности. В случае прямой угрозы информационному суверенитету они способны принять запретительные меры. Запретительные меры. Что-то блокируется, в частности, из свежих примеров, вот, в апреле 2020 года были лишены аккредитации, высланы двое сотрудников корреспондентского пункта российского Первого канала. Сейчас, в октябре 2021 года, был арестован Геннадий Мажейко, корреспондент российского издания «Комсомольская правда» в Белоруссии. А вскоре закрыто само представительство. Но поводом послужила объективная информация о том, что в действительности произошло при задержании программиста Зельцера. Известный случай, когда погиб айтишник и сотрудник КГБ, которые врывались, один из которых врывались в квартиру Зельцера. Но в целом поток российской пропаганды не встречает преград Беларуси, и белорусская аудитория системно, регулярно получает преимущество на российскую медийную повестку дня и прокремлевский взгляд на основные события в мире. Ну, в том числе, и в первую очередь, конечно, государственных медиа Беларуси. А европейские механизмы противодействия распространению такой информации, значит, не используются вследствие неучастия Беларуси в соответствующих международных соглашениях. Вот. То есть вот такая ситуация. Ну, каким образом блокировать это все? Ну, это конечно, пресекает от парадоксальной ситуации в самой Беларуси. Дело в том, что Беларусь и Россия стратегические союзники, да. Но в то же время Лукашенко фактически подавил все альтернативное. Вот в начале нашего мероприятия говорилось о том, что мощными средствами борьбы с российским влиянием является вот Дарья, сошлюсь на Дарью. Она открывала наше собеседование. Это укрепление демократических институтов, прозрачных избирательных систем, гражданская консолидация. Ведь все это фактически растоптано Лукашенко. А именно эти вещи являются мощным средством борьбы с российским влиянием. Лукашенко не способен ни на что, кроме запретов. Поэтому любые запретительные меры будут блокированы российскими СМИ, причем с такими, знаете, гуманными апелляциями к принципам демократизма, свободы слова, самовыражения. И прецеденты подобного рода в отношении других стран имеются. Например, недавние события в Эстонии, да? И поэтому любые попытки населения Беларуси самоорганизоваться, вот чтобы дать отпор информационной агрессии, будут просто подавлены комплексом изощренных российских манипулятивных технологий, в частности, вот этих сайтов, о которых я говорил, ресурсов. И фактически складывается ситуация, когда население Беларуси становится таким бесправным, безгласным, молчаливым объектом идеологического противоборства двух государственных пропагандистских машин, российской и белорусской. Ну и, конечно, если анализировать причины всего этого обобщая, то, конечно, причина в том, что существует противоречие, которое для режима Лукашенко просто неразрешимо. Неразрешимо. Почему? Потому что безопасность информационная в его представлении... Допущены только люди в покое... Режим Лукашенко de per capita per sicurezza personale c'è cilia do cadalga controllo in gasbatua site legit younga mediat aponga citetarat c'è me fact che regim cacen in endar nga shesheria dhe në këtë mënyrë cacen dhe fatë i djeshëm saj për këtë se rezultate e saj kemi përjetuar levelin e zvogluar të besimit të qytetarëve në informim. Ne kemi parë raporte që në
including outside, including those with the use of hybrid warfare. Those are the main points I wanted to share with you. Urbanai, tai autokratinė, nenizemė Europos.
Лукашенко, два. Бикими Русса, если сиятую, так они мразание досад. В общем, сегодня декация, прикинь, мразание смирбанина. Парси Люайн, парси Катерасту, Данаса Люайн. Досад, тут ясно на экстреме, то есть селение фордон сентименты на национализме. Паритур бикими, не кура на политике, здесь результаты тил. Ungaria, nga Polonia, jo vaqë në Polonia, po në Ungari, përse ma shumë, do të të ku Evropa ka nevoj, do të të një reagim evropiane për një sumit të të ndodhë dhe teritorin në kontokat të evropiane, dhe keni një urtet që urbani një cilë, dhe jetë një blokad rrugore në drejtim të tjilë, dhe Lukashenko kërë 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 aeroplanin bi teritorin aeroren, aeroren, fajmi, prave, përshkrypte liderve si urban të cilat janë shumë të njënë, raport me Kremlinin, dhe më zonë kanonsën në një mështetit të tjilë që nga tjilë, në të një tjilë që në ka dohtë, që gjithashtë të cilin bëshoj që ta Igor Aleksej, Olga Aleksej, se i përshkrypte, a mund të presim dhe të përdore rësët vegla dhe audiencët e ndryshme që ti manipulojme në Evropë. Nika, Aleksejeva, në këtë për e të. Bëndej që egzistojnë dhe brengat të filatë janë, egzistojnë që të tila. Në fundë që fundë dhe kishën rastën e lakëti dhe në parlamentet evropiane të tjera, në kërën e realizatë anë të mëtore ku dy dhe rësë përpashen të bashtrusi, dhe më thonë që e ka luajtur rolin, pra edhe rejshëm që janë Leonid Volkov dhe i kanë publikuar disa nga ekstraktet e këtyre bisedave në një kanal të YouTube dhe kur dolë kjo si të regjim në Latvi, ka pjesërësht ka ishte përshkak e kanë treguar aksidentalisht në fakt, e kanë përdorë dhe thëtë Leonid Volkovin e rejshëm si burim që sharokje dhe shtave për rrështë që gjithë kush mendojnë disa prezë që kanë mendojnë që përryshojnë bota dhe gjithë ka shte mundër dhe ku ka dalë si e tilë takimi parë i parlamentar ka qenë publik dhe antartë asamblistët pa antartë të kuvendit i kanë të reguar sa në gjajshëm dhe sa të dashtë do ku kjo Leonid Volkovi i rejshëm dhe ka qenë një rejshme se që teknologikisht ka kryo një marrë të tjë për të që të jetë teknologjia është një aftë dhe sa të favorimet të shumë ta dhe dojë të kemi kozë të taktuar për ta përdorë dhe sa të matë mërkimet aqë të fëqeshme dhe një komitet të fëqeshme për të kryuar e mojët të tila që për të ndryshuar pra dhe ullurit apo edhe që ka thët nga lguja grimasat pra e kënë pra intervenim në të nga ose aftësit të teknologjikë të shumë të mëdha dhe gjithashtë një personit që din të manipulur me gjithë të jetë jaftë pra këtë njënë përra pra në kërën përdoru këtë shminkat për të bërë është vërtetuar pak më vonë që që ashtë i gjajshëm ka qenë në nacioni në të të mund të shvizohet edhe si armi kemi vrejtur pas në kështë e deepfake dhe vashtë të shtirë që të këmëdhova saj për këtë kvalitetit të mund të temi që Rusia është e aftë të bëjnë një gjithë të tjilë është ashtë shumë avansuar saj për këtë teknologjisë gjë në faktë që ka luajtur me njerëzit duke luajtur me psikologjin, duke vërdet e konkludimet, pa e pasu ndo një provë të faktuar. Falënderit shumë për këtë sajtë, për këtë profesore të Melnikau. Nëse mundërimi në dhe në
Pandryshuar gjërat në Belarusi dhe nësaj përket mbarjes e qeverive demokratikë, si mendoni si dhe të reagoj qeveria ruse. Я боюсь, что я вас разочарую, даже, возможно, чем-то шокирую, но лучше быть пессимистом и готовиться к худшему, надеяться можно на лучшее. Но я считаю, что скорее придет к власти пророссийское лобби, которое фактически сформирует при помощи честных и прозрачных выборов послушных... И сейчас может повториться примерно то же самое. При этом на фоне весьма распространенной лояльности белорусского населения к нарративам российской пропаганды. Потому что действительно сильная протестная, которая вышла в августе 2020 года на улице Минска и других городов, расставляли Qëndroni të shëndoshë dhe shihni herën e radhës.